shkruan Eduard Zeloshnja. Ministria e Brendshme ka publikuar listën përfundimtare të zgjedhësve për zgjedhjet e pjesëshme vendore për kryetar bashkie për 6 njësi të qeverisjes vendore që do të mbahen më datë 6 mars. Pothuaj 655.000 shtetas të rritur 18 vjeç e sipër do të kenë të drejtën e votimit më 6 mars. Por vetëm 55% e tyre ose 360.000 banojnë aktualisht në Shqipëri, bazuar në ekstrapolimin e të dhënave më të fundit të instatit. Dhe mundja ta do se vetëm fare pak nga ata që janë në emigracion do të vinë të votojnë më 6 mars. Në 25 prillin e vjetëshëm, vetëm 277.000 banor të rritur të 6 bashkive morën pjesë në zgjedhje, 22% e zgjedhësve në lista ose 77% e zgjedhësve me banim këtu. Në zgjedhjet lokale, gjithmonë kanë marrë pjesë në zgjedhje më pak votues se sa në zgjedhjet paraardhëse parlamentare të 30 viteve të fundit. Përjashtim, bëjnë zgjedhjet për kryebashkiakun e Tiranës më 2011, ku votuan 250.000 Tiranas, aq sa kishin votuar në zgjedhjet parlamentare të 2009 në territorin atëhershëm të bashkisë. Nga një sondazh i fundit privat që zhvillova në 6 bashkitë së bashku, më rezultojnë se janë gati të votojnë qysh sot vetëm 236.000 banor të rritur të 6 bashkive të 6 marsit, 36% e zgjedhësve në lista ose 66% e zgjedhësve me banim këtu. Votuesit demokrat janë më të prirur të votojnë qysh sot për kandidatet e Bashës apo Berishës, si që duket të galvanizuar nga përplasjet e brendshme disa mujore mes të dyve, ndërsa populli socialist duket se ende si kanë ndezur plotësisht motorët elektoral. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.